أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم E falenderojmë dhe madhrojmë të madhin Allah Gjallëshanuhu e Gjallëgjallalu. Vetëm atia shprejmi falenderimet më të mira, më të ngrohëta, më të përzemërta. Ati qofshmi falë për gjdo të mirë që na i ka dhurue, si kur të fillojmë i numru, as njani prej neve, të mirat e shumëta që na i ka dhurue, nuk mujna me i numru. Për shëndetet dhe selamat qofshim për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërum vlezër dhe ju motra qofshin në mshirën, begatin, mirësin, e të madhët Allah në gjallëshanu hua gjallëgjallalu. I marë shi gjitha shpërblimet e kësaj dite madhështore, ditë vlerësushme, ditë madhënushme, ditë veçushme, tek i madhët Allah në gjallëshanu hua gjallëgjallalu. Për shëndetit dhe selamet qofshin për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërum vëllezër besimtar, jemi duke fol për ditët dhe momentet më të fundit të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Jemi duke i trajtu qastet e fundit jetës të njeriut më paqësor të rruzullit toksor. Jemi duke i shpalos ato ditë më të ndritura të historisë globale. Jemi duke i paraqit ato momentet më të ngrohta që shokët e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam i kalojshin me të. Jemi duke i shpalos dhe duke i nxjerrë në pa atë nektarin më të mirë të jetës e një personalitetit më të mirë të rruzullit toksor të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Dashurit e mi, jemi arë deri te ai momenti ku profeti Muhammed alayhi salatu wassalam po jep shkëndi, po jep njohuri, po jep mesazhe që on e kam fundin e jetës. Fundin e jetës. Deri aty ku në gjumane fundit kemi mbetën profeti Muhammed alayhi salatu wassalam po thot kujti kam hak, kujti kam borx, leta kërkon. Po jep një mesazh që haku në mes njerëzve duhet të kthehet sa të jemi gjallë. Ai relacioni shka është njeri njeri duhet kthehet, duhet falet, duhet mirën vesh, duhet të afrohen njerëzit, se Zoti Dhul Gjelal edhe në botën tjetër, nuk e fal, deri sa t'ja fal njeri tjetrit, hakun. Borgji duhet kthehet, sepse i madhi Allah Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu, nuk e fal borgjin, as pejgamberve, as shahidëv, njerëzve më të mirë të rruzullit toksor, nuk ja falë Zoti, duhet me u këthy. Po jep mesajin Muhammed Mustafaja duke thonë, kujti kam hak, le ta kërkon. Të mirë mi vesh, të mirë kuptohemi me njeri tjetrin, t'ja bëjmë halal të ke fundit, ma e fundit, t'ja bëjmë halal njoni tjetrit. Kujti kam borgj, le ta kërkon borgjin, që on t'ja kthej borgjin ati njeriut. T'ja kthej borgjin, dhe njerëzit sëd, duhet vedisohen, borgjit duhet kthejhet, Zoti e ka leju për me marë uhatë njeri tjetri, mirë për në gudzën më në nëzën vdekja, e na duke i konë borgj dikujna. Zoti Dhul Gjelal nuk ja fal as pejgamberve, nuk ja ka fal as shahidit borgjit. Përveçnisht llojit shahidit ka thonë ja fali cilët? Thot ati shahidit të ujit.
që mbytet në ujë, ati e ka një specifik dëveçant, vetë Zoti Dhul Gjelali ja merë shpirtin. Vetë Zoti Dhul Gjelali ja merë shpirtin, e atina ja fali madhe Allah, e tregën e rahmetin e vetë, une vetë ja marë shpirtin, edhe mos me falë, jo, jo, ati që ja marë shpirtin une vetë, edhe ja fali edhe burgjin. A të tjerve që ja merë shpirtin për mes me leku të vdekjes, nuk ja falë edhe burgjin, nuk ja falë. E po jep, mesajët e fundit, Muhammed Mustafaja, kujt i kam bërgjune, le ta kërkon borgjin që unë e t'ja kthej borgjin ati njeriut, se Zotit Dhul Gjelal nuk ma falë muhe. Do shurit e mi, hakun po e kërkon a i shoki. Dhe tha ja Rasulullah për deri sa një dit, ke qenë duke i rëndit safat, unë kam qenë më i trash, me barkë më të madhë, ti më kem shu, me shkupin tëndë, më ke lëndu fort, nuk ta fali, dhe e risa dhe une, dbi, njejt, ashtu që shumë kera muhe, krejt shokt, kokën ullur, si i bihët, trupit matë mirë të rozullit të kësur, kryesës matë dashur, matë mirë të Allahu Dhul Gjelal, po po, tha une, nuk e fali, më ka lëndu, dhe hapi koridorin profeti Muhammed a.s. e shpalosi robën e vete ngriti dhe erë personi ju vërsul, mirë po në vend se ti mshan ti bjen, a je puthi barku në profetit Muhammed, u gëzun shokët shumë, thanë pse veprove kështo, tha dashta që i fundit me qenë unë, që e prejki lëkurën e profetit Muhammed a.s. i fundit let jeton që e prejku lëkurën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Subhanallah. A det që ndra jetë profeti Muhammed, a i nuk mundi me dal imam. Mirë po e hapi derën e vetë dhomës që ishte dhoma e ti në gjami. E hapi derën dhe i tha, let ju prin Ebu Bekri imam. Dhe në atë moment kër i pa shokët e vetë që janë të bashkum, janë të rënditur në namaz, busqeshi e qeshi, u gëzu e u lumturu nga gëzimi që po ishem besimtarët zbashku. Nga gëzimi që po ishem besimtarët zbashku, nuk ka ndjenë më të mirë, as për hoxhën, as për mësusin, as për prindin, qëfar dushet jetë, kur ta shef umetin, familjen, gjematin, zbashku, duke i kryen ceremonit. A ditë muslimanët prisnin se qëfar do të bëhej me profetin Muhammed a.s. nëse do të shërohej, apo do të ju ketësohet gjendja ti, profetin Muhammed a.s. e panë që kishte dalë në derën e dhomës së tina dhe i shiqej ke shokët duke u falë. Qeshte e busqeshte, i gëzum e i lumturum, sa që thojnë një pjesë e shokëve, sa që nuk e preshëm namazin nga gëzimi që e vrejshmi profetin Muhammed, ka qeshte e busqeshte. E ishte hera e fundit që na po e shomi dhe a i po na shef neve. Ato ishin shikimet e fundit profetit Muhammed a.s. Shikoj se muslimanët ishin të bashkum duke e falë namazin dhe u gëzu pa mas. U gëzu pa mas profetit Muhammed a.s. se po i le njerëzit të bashkum duke e kryen namazin obligimin dhe i Zotit Dhul Gjelal, po edhe të njëjtën ku ishin zbashku. Andaj let jetë mesaj i profetit Muhammed a.s. për jetën tonë, për këtë dete, jave, muja, po momente që i kemi të numru me neve në këtë botë, që të rrim me njëri tjetrin dë bashkum, se ka qenë knaqësie profetit, e kur ka qenë knaqësie profetit, është edhe knaqësie të madhit Allah Gjeleshanu e Gjelegjelalu. E në momentet kur po vunte, kur kishte dhimbje të të mërshme, ku kishte kokdhimbje, ku kishte temperatur, ai e urnoi bashkëshortën e vetë me sjellni enë me ujë,
e i foste dy duarët në uj dhe thajke. La ilaha illallah, inna lil mauti lasakarat. Nuk ka zë tjetër pas Allahut Dhul Gjelal. Vërtet momentet e vdekjes, njeriun po e shoqëroi kanë me dhimbje të mëdha. Dashurit e mi, profeti i Zotit, kishte dhimbje, kishte temperaturë, kishte plagështi, kishte siklet të madh, profeti i Zotit Dhul Gjelal. Te ne, te një pjesë e njerëzve që me iman janë më të dobtë, me një huri për fenë, për Zotin i kufshëm i falë, janë më të cektë, me një huri janë më të pakta, kur ta shofi një njeri që po e ka plënë së mundja, dhimta e madhe, ndëgjojmë fjalë jo të hjeshme, jo të mira, duke thonën se ky nuk u ka njeri mirë, për që ta e ka kaplu kjo smundje, për këtë arsye ka kaplu kjo siklet, kjo kokdhimbje, kjo temperaturë, kjo pavedije, kjo mos kontrol e vetvetes e vetë e gjërat të ngjajshme. Pasha Zotin jo, kjo është shej se Allahu e dën atë njeri. A shej sa është njeri mirë, a shej sa është besimtari mirë, a shej se Zoti ka me e shpërblyat njeri, sepse profetin më doshurin e vetë, Zoti e ka sprovu me smundje. Kështu që të doshurit e vetë, njerëzit e mirë, Zoti i sprovon me smundje. Andaj të gjithë ata që kanë një antar të familjes smut, apo që janë vetë të sëmur, leta dinë se Zoti i dën ata njerëz. Zoti është duke i pastru nga çdo mëkat, nga çdo gjuna. Kanë me dolë para të madhit Allah Dhul Gjelal, e ata janë të pastër nga gjunat, të pastër nga mëkatët. E kundërta, është një pikpyetje e madhe që nuk e kemi do thot temën sot. Për të, e që me siguri do të flasmi, doshurit e mi, profetin Muhammed a.s. ka thonë, para vdekjes, kur një muslimani i afrohet vdekja, leta me ndoj mirë Allahun Dhul Gjelal. Se Zoti janë shumë bujarë edhe falës. Mësta ka psikleti, që të të ndodhë me mu, mësta ka panika, mësta ka friga, mirë për leti shkën mendja të Zoti, aja është bujarë i madhë. Aja është falës i madhë. Vesh këtu leta mbonë mendjen të ki madhë i Allah Gjeleshanu. Pastaj, thejke, nuk duhet të vdes muslimani pesimist. Nuk guxon me vdek muslimani pesimist. Se Zoti s'um fal. Po besimtari duhet t'ia dërzoj shpirtin Allahut me ndjenjen, me besimin se Zoti është bujar dhe Zoti Xhaleshan um fal, se Zoti do ta liroj nga çdo dënim i varrit dhe zjarri gjehenemit. Me këtë ndjenë besimtari dhe me këtë bindje e besim, ja dërzën shpirtin Allahut madhrushëm. E jo se Zoti do të mdenaj, Zoti nuk do të mfal, jo, besimtari ka shpresë në të madhin Allah Gjeleshanuhu. Pa ditë ndodhe ajo që mas pakti e pritëshin dhe e imagjinojshin shokët e profetit Muhammed. A ditë ndroi jetë profeti Muhammed a.s. Kur ishte në momentet e fundit të jetës e ti, hyri në dhomë Abdurrahman ibn Ebu Bakri, Allah qofti knaqur me të, i cili mbante në dorë një misfak. Misfak ka qenë një lloj brushe e gjuhës të sodit. Është një lloj druri që kolinoset më të mirë për pastrimin e dhëmbëve, janë prodhim i saj. Ai hyri në dhomë e mbajke në dorë atë misfakun që gjeneratat njerëzit e përdorshin për pastrimin e dhëmbëve. Profeti nuk mund të fliste, po i dhonke me shaj më ma s'jel një misfak, dhe bashkëshortja ti, Hazreti Aishja, e ka kuptu kërkesën e profetit Muhammed. Sa është duke e kërku misfakun? Dhe e kanë s'jel profetit Muhammed, a.s. misfakun, dhe i ka pastru dhëmbët.
gjën veprimin e fundit para vdekjes ka qenë pastrimi i dhëmbëve profeti Muhammed alayhi salatu wasalam ndroi jetë me zemër të pastërt me gjuhë të pastërt dhe me dhëmb të pastërt Dashurit e mi, ky është mesazh i madh që të dal i pastër para Allahut madhërushëm pa asnjë gabim bashortja ati i dhëmb në sfokun dhe i pastraj dhëmbët Dashurit e mi, kjo është apo kjo është një mesazh gjigant madhështor besimtari kur nuk guxon me i kalu dita pa e pastru pa i pastru dhëmbët pa e pastru gjuhën pa e pastru gojën e tina Kështu na ka mësu i madhi Allah para 1442 viteve sa po bën. Në Kur'anin famullart, përmes mesazheve profetike, besimtari duhet të ketë gjuhë të pastër, gojë të pastër, nuk guxon të ketë aromë të ligë për t'i bezdis familjarët, apo shokët, apo gjemotit, apo njerëzit në përgjithësi. Profeti Muhammed na e ka mësuar këtë që ai duhet t'i pastraj dhëmbët pa tjetër, doshurit e mi. Ky është një mesaj që Muhammed a.s. për na jep, para se me ndruan jetë. E fjale a fundit ishte, fjale a fundit, mesajë i fundit, para se me ja dërzu shpirtin Allahot, ishte kjo. As-sala, wa ma malakat aymanukum, namazi dhe ata që Zoti Dhul Gjelal u a ka dhoni juve amanet namazi dashurit e mi namazi është shpëtim i besimtarit për këtë bot namazi është shpëtim për besimtarin edhe për botën tjetër namazi e forcon besimtarin në këtë bot namazi besimtarin e forcon në momentjet që e adërzon shpirtin Allahot. Namazin besimtarin e mforcon në varë, kur t'i vinë dy melajke për ta marrë në pytje. Namazin besimtarin e mforcon qëndrimin e varë. Namazin besimtarin e mforcon namazi momentet e rinjalljes. Momentet që do dalim para Allahot, ashtë dëshmitar namazi, vendi ku karon në sejgjde, para të modit Allah. Namazi ashtë shtylle fejës. Namazi është argumenti më i madh se ti dhe unë jemi besimtarë të Zotit. Në me namaz e fitojmë xhenetin e të madhit Allah. Me namaz jemi komod para Zotit. Me namaz Allahu Dhul Gjelal besimtarëve ju thot, hyni se ky është shpërblimi juve në xhenet. Me namaz Allahu në xhenet na ngrit në shkollë në piedestale shumë të larta. Dhe pas namazin jeni njeriu më i fort, më komod, më i qet. Me namaz je i bereqetshëm këtë botë dhe do të jesh i bereqetshëm edhe në botën tjetër. Me namaz je duke ju dhënë argument njerëzimit të mbar se ti je njeri paqësor. Ti nuk ofendon, ti nuk ngrit dorë ndaj askujt, ti nuk mbyt njeri. Namazi i vërtet me Allahu Dhul Gjelal që bëhet është argumenti më i madh për këtë botë edhe për botën tjetër. Andaj të gjithë ata që kanë vdekë dhe vdesin, e kanë qenë pjesë e namazit, pjesë e sejdës, mos të mërzitën familjartë, po familjartë letë bojnë duho që inshallah i lumi Allah mi apranu namazin. Kush e ka namazin, e ka argumentin më të madh. Imanin Allahun Dhul Gjelal ati që ofsh mi fal namazi e dashurit e mi kush e le namazin ashtë duke e shkatru fejen kush e fal namazin ashtë duke e ndërtu e forcu këtë din islam me namaz forcuhësh pa namaz dopsuhësh dashurit e mi tri herë profeti Muhammed a.s. tha namazi. Nuk ka ndjenë më të mirë se sa kur të ndëgjojon apo çdo besimtar kështu do të mungon se vdiç filoni apo filonia po kanë pjesë së sejdës së namazit. Nuk ka gjë më të bukur më të mirë.
me komoditetin ma të madhe ja fali namazin e gjenazës. Me qëtësin ma të madhe ja fali namazin e gjenazës. Për Zotin e lumë, për veti po flasë, nuk ka sen më të vështirë kur ta kem një kufon për para e që e dim se kur Zotit nuk i ka ronë sejshde, e që e dim se e ka mohu namazin, e ka mohuan edhe ka qenë kundërshtar i madh i xhamisë, i çdo aktivitetit fetar. Për Zotin e lumë, nëse mu dridhët zemra dikon edhe trupi për ti marë katër të gbirë, ashtë ai moment. Edhe Zotin për këtë arsye, jashtë gjemotit tem, nuk kam dëshirë me falë në mazë gjenoze. Faleminderit shumë që më bojnë ndere, më thrasin, më japin për parësi kolektemi, mirë, por nuk kam dëshirë dhe në shumicën absolute, i refuzaj dhe nuk dalë me falë në mazë gjenoze. Përvese gjemotit tim. E fali namazin e nuk e fali. Gjemotit tim do thot ja fali namazin e gjenazës. Bile ndodh që me qenë me dhjetra imam, une nuk i ra për parësi për me e fali namazin e gjenazës, gjemotit tim. Përvesh atyve që e kanë familjar, do thot të ngusht. Pse, dashurit e mi, se nesër kur do dalën para të madhit Allah Dhul Gjelal, imami ka mu konë dëshmitar për gjithë ata dhe ato cilve ua ka falë namazin e gjenazës. Ndaj, nuk konë djenë matë mirë kur t'ja falë namazin e gjenazës një personit që ka qenë pjesë e sejshdës e namazit. Besoni që të cohë shpirtrisht, po edhe nuk ka mërzi më të madhe dhe frigë më të madhe se sa ati që t'ja falësh namazin e gjenazës e ai ka qenë jo pjesë e sejshdës. Mohus i namazit, Allah i fort frigona. Allah i fort frigona. Po edhe ndaj atyve që e kanë pas kamoflaj, e kanë pas mbules namazin, namazi nuk jav ka përmirësu jetën atyve, veprat atyve. Janë konë pët njëjtit së kur me namaz, së kur pa namaz. Së pojë numëraj. Do shurit e mi. Profeti Muhammed a.s. kur për ju afruat vdekja i momenti fundit me dërzu shpirtin Allahot, e tha namazi, namazi, namazi. Ua me meleket e ima nukum, edhe ata që Zotja ka dhona manet juve. Tha manet, ashtë ajo bashkëshorte që ta ka besu prind e saj ty. Voj zëndoshurit e me, Allahu ja ka besu ati prindit. Ja të nderu ma ta prind që kanë vojza. Janë dveçant ata prind që kanë vojza. Zoti i donë ato prind që kanë vojza. Lumët ata që kanë vojza. Nuk ashtë e kod që ka thonë, kush i ka tri vojza i rriti edukon edhe i marton me nderë, edhe nona dhe baba e kanë të garantum gjenetin. Edhe a i cili ka dy edhe a i cili e ka nja, edhe a i cili e ka dëshiren me pos një vojz. Nuk ashtë e kod kjo. Ata cilët e ruin këta manetë, rune këta manet, se Zotit Muhammed Mustafas për i thët, momentin të dhonë shpirt, dy runi, namazin, edhe ata që ja ka dhonë amanet Zotit juve, amanet vojzen, ja ka besu prindit, e prindi, këta manet për ta dërzën ty, kujdes që shperun, kujdes që shpetrajtan, amanetin e të madhit Allah, gjellëshanu hua gjellëgjellalu, sa po profeti Muhammed a.s. drejjet, lojmi u përhap, me njëherë në gjamin e ti, fillun muslimant me qajt, me umërzit, lotë janë shtë halal, doshurit e me. Lotë janë shtë halal, letë qajnë besimtartë, familjartë letë qajnë, po joja i lotë që del me inate dhe me kundrështim, pse Zoti ma morë. Pse Zoti nuk shumë ja morë që ati që i ka tjetë, po ma morë mu që e kam nja. Ha? Pse Zoti nuk ja mor atina, po ma mor ma, o, me lojkja vdekjes, ka më na vizitu kredve, se cilën shpite, se cilën individ, e pranove, nuk e pranove, aja ka më balafaqu me mua dhe me tyje.
A i latë që delë pe dhimëtës, pe mërzijës, kam dhimë. Halal është, e dumur o rahme, latët janë mshirë, burri qonë, besimtari qonë. Si këtu thujnë, a qonë besimtari, a qfarë burri ashtë po kalë për gru. Besimtari mirë qonë për gru kur t'i vdesë. Profeti Muhammed a.s. është mërzitë. Profeti Muhammed vete ka lëshua në varë. Profeti Muhammed a.s. tër jetën e ti e ka kujtu bashkëshortën që i ka vdekën. Nuk është dopsi më mërzit për grua, dashurit e mi. Ta largojmë një herë për gjithmonë këtë mentalitet. Aja është pjesë e jetës tonë. Zbashku e kemi erbon këtë pasoni, e kemi rujt këtë pasoni, i kemi sjell këta e vlad në jetë, i kemi edukuan këta e vlad. Aja është pjesë e pandoshme e jona. Halal është më mërzit për ta. Halal është më mërzitën për ta. Profeti Muhammed a.s. po qojnë shokë për ta që po ndronë jetë, që ndronë jetë. Po, sepse e kujta ishin, zdo ta shumë i ma fizikun e ti, zdo ta prejkmi dërën e butë të ti, nuk do t'i ndëgjojmë fjallë të ëmblat të ti. Ishte mërzi, vërtet ishte mërzi. Subhanallah, e imaginani do të se qfar ndjenjë në këta njerës të cilët sa ishte gjallë profeti Muhammed a.s. nuk u ngopshin kur duke e shiqu fityrën e ti, u thëjshin me kilometra për të ndëgju zërin e ti, për të mësu diçkan nga aj, aj duhet dhe duhet të duhet ma shumë se çdo gjë e kësaj bote, dashurit e mi. Në këto momente mjaft vendimtare për një popull që për i linte, Zoti e bëri mrekullin. Burri më i ndjeshëm, burri më i butë i muslimanëve, Hazreti Ebu Bekri radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ju dol në namaz muslimanëve, edhe qojke, u drithke trupi, fiziku i tina, nga mërzia, qojshin edhe shokët, mirë pa i morë forcë, edhe ngret pas namazit, edhe dol para xhamatit, dhe po ja vlexon ajetin me numër 144 të kapitullit El-Anbiya, ku thot i madhi Allah dhul Gjelal, o ma Muhammedun illa Rasul. Muhammedi nuk është asgjë tjetër, po është pejgamber, aja është njeri si kur ne. Qad khalat min qablihi rusul, edhe para ti ka pos pejgamber, profet, Zoti i ka marr. A fa imata qutila qalabtum ala aqabikum. Thot ai, komendru jet, e në qovë se vdes apo vritet, a do ta leni fen e tina pse ka ndru jet? Jo, feja nuk lihet pse ka vdek profeti. Ka vdek hoxha, tash du të me mshel gjaminjën. Ka vdek djetari, du të me mshel shkollën. Jo, mëre, vazhdan. Për këta du të me lonë gjurën pozitive, do shurit e mi. Duhemi me lonë shumë nga vetë vetja jonë, se një ditë nuk pas mi më u konën prezent. Pas ta i vazhdojke, duke e recitu këta ajete të Kur'anit, o me janë kalibë ala akibejhi falajja durra Allah e shenja. Ja, Rab, e aj që le fejnë Allahu të madhrushëm, le ta din se nuk i bëndëm Zotit, por Allahu do t'i shpërblej falenderusit. Tjo burë, e di do bëhon marak, thujnë, minujnë që imi të bëhon mirë, e do thujnë, e kemi lanë këtë fejë, s'ka gjo. O burë, ti se damëtën Zotin kur gjopë se e ke lonë, pëse s'folësh, asë gjo nuk e damëtën Zotin, këtë feje ka garantu Zotin, jo njerëzit, këtë feje mbon gjallë Zotin, jo njerëzit, valoj, biloj, letë qoti, madhë dhe i vogël, letë cjellë plohër, për këtë feje dhe rëth kësoj feje, s'mujnë me damëtu asë gjo, e që qyshe ka shkru i madhë Allah, gjallë shanu hua gjallë gjallalu, sahabët, than, na u duk se ky ajet kuranor zbriti tash, po e ndëgjojmë për herën e parë.
edhe Hazreti Omeri e mor shpatën edhe duke thonë, kush thot se ka ndru profeti Muhammed jet, kam ja hek kukën. Kur e ndëgjoj këtë ajet kuranor, tha subhanallah, hafuzi Kuranit, kur nuk e pas na ditën se edhe profeti Muhammed alayhi salatu wasalam ka më ndru jetë. Doshurit e mi, kaloj shpirti Muhammed Mustafas tek i lumi Allah xhaleshanuhu wa xhalle xhelaluhu. Mirë po, tash ishte një problem, puna e varrimit, ku? Puna e pastrimit, si? Mirë po, Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam kishte dhënë shembuj, për këta duhemi me lona manejt të dashurit e mi, duhemi me folë dhe duhemi me ju tregu njerëzve nasihate, të këtila, se nëse i di one të tjerët nuk i din, nëse i din te, nashta one nuk i di, edhe për këtë duhemi me dhënë mesazhe sa më shumë, kur nuk bëhet ballë me dituri, o Allah kam tregu sot dersë gjysore, këtë tregu për një sektor, për një sene, po këtë tjerat nuk i dim na, duhemi mi tregu herën tjetër, duhemi tregu, profeti thëjke, mos ju besoni kur të qifutve edhe të krishterve, ata i morrin kufumat e atyve të vetve edhe i morrin i shejtnojnë. Dhe ke mos bëni si kur bëjnë ata. Profeti tha, kur vdesin profetet, duhet me u vërrus aty ku kanë vdek. Edhe duhen me u pastru mbi rroba. Mos mi avhjek rrobat profetve. Dhe kështu morën u i shokët e profetit Muhammed, i hodhën bi trupin e ti, mbi robat e ti, pa ja hjekën robat e tina, dhe e vorosën në dhomën e tina. Dhe thejke, mos mi shejtnu vorët. Vorë nuk ka, kur farë, do bje pi vorët, doshurit e me, kur t'ju lutë të zotin, lutë ju në gjami, lutë ju në shpe, lutë ju në fush, jetë e vorët, o zotë këto, nuk ndërmjecan vorët, doshurit e me, nuk ka shejtni vorët, absolutisht nuk ka shejtni vorët. Për këtë, njëherë për gjithmonë duhemi me këthy besimin e vërtet, Zotit me ju besu, Zotit me ju lutë, jo vorrit. Dhe profeti Muhammed dhe sot është i vorrosur aty në dhomën e ti të gjumit, dhe është pastruan në këtë formë dhe ju ka falë namazin gjenazës. Allahu inshallah na bashkon me Muhammed Mustafan. Inshallah Zoti, ashtu qysh na privoj për kësa jetët shkurt, që na mos me pa fizikun e ti, inshallah Zoti nuk na privon prej të pamurit të Rasulullahit nesër kur do dalim para madhnisë Allahut Dhul Xhelal. Allahu na takof me të në Xhennetul Firdausin, walhamdulillahi rabbil alamin.